Ardian dhe Nador, mirë se erdhët në emision. Mbrama, mirë se t'jelë, mirë lirë. Faleminderit, mirë se gjetëm. Do të flasim sot për zgjedhjet në Shqipëri dhe për rolin e organizatave tuaja respektive në lobimin për t'i dhënë diasporës ose emigrantëve që jetojnë jashtë Shqipërisë të drejtën e votës. Ardian, cili ka qenë roli i organizatës që ju përfaqësoni në këtë lobim? Që në fillimin e, si thosh, konstituimit të KKD-s në dhjetorin e 2019-s, ne e caktuam si një nga prioritetet kryesore të punës tonë, çështën e votës, dhe patëm takime me gjithë faktorët politikë. Pastaj viti pasus, si thosh, në për shkak të pandemisë patëm kontakte virtuale, integruam dhe bashkëpunuam me gjithë faktorët, edhe diasporës, jo vetëm faktorët politikë, në Shqipëri dhe në fund, në 6 muajt e fundit, ne u atashuam pranë KKD-s, pranë KKZ-s, si një grup pune për të asistuar atë. Pra, një farë mënyre ne kemi lobuar ose kemi kontribuar dhe në aspektin institucional, por dhe në aspektin teknik të në realizimin e këtij procesi, por që fatkeqësisht nuk u realizua për arsye të ndryshme. Po, Junador, organizata që përfaqësoni, që rol luajti në këtë lobim? Po, faleminderit. Edhe Diaspora për Shqipërinë e Lirë ka qenë fokusuar në asistencën teknike për mundësimin e votës së diasporës. Kryesisht aspektet kanë qenë dy. I pari ka qenë asistenca teknike, siç thash, ku së bashku me KKD-n edhe katër organizata të tjera ne jemi përfshirë drejt për drejt si grup interesi edhe si grup ekspertësh për ndihmuar KKD-n në mundësimin e votës së diasporës që nga muaji shtator, tetor, do thoja, deri në fund që morëm përgjigje printare që u realizuar, kurse aspekti i dytë ka qenë aspekti i presionit ndaj politikës për mundësimin e kësaj vote, sepse në fund fundit çdo gjë varet nga politika dhe fokusi jon ka qenë kontakti me politikanë të influencës në rrethet ndërkombëtare për të bërë presion mbi politikën shqiptare që kjo votë të mundsoj, por fatkeqësisht për këtë zgjedhje nuk arritëm t'ja dalim kësaj këtij misioni. Me qenë se jemi me ju në dorë, mund të vazhdojmë me pyetjen e dytë, pse dështoi ky proces? Procesi dështoi për shumë arsye, por arsyeja primare e dështimit të procesit është padyshim arsyeja e mungesës së vullnetit politik nga palët për ta çuar deri në fund. Diaspora e për Shqipërinë e Lirë ka dalë me një deklaratë specifike për këtë proces, ku ne kemi parashtruar tre pika kryesore. Fillimisht vendosim gishtin drejt për drejtit tek majoranca aktuale për dështimin e procesit si pala e vetme me gjitha mundësitë për të realizuar, pa patur as nevojë në opozitës, sepse ata e kanë provuar tashmë prej vitesh që din të bëjnë gjëra pa opozitën, duke përfshirë zgjedhje monopartiake, kështu që nuk linte nevoja për konsensus specifikisht për votën e diasporës. E dyta, ne i bëjmë thirrje njerëzve që të ndëshkojnë me votë për këtë arsye majorancë, për të mos normalizuar gënjeshtrin edhe perëmbes. Dhe treta, ne i dëtim gishtin opozitës për mos angazhimin e dur dhe për mos tregimin e entuziazmi në mundësimin e votës së diasporës. Gjithashtu i tërheqim vendin edhe kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke i parashtruar atij që misioni i tij është në raport me njerëzit së pari dhe së dyti është përgjegjës ndaj politikës. Kështu që fokusi do të ishte padyshim realizimi i saj pavarësisht konsensusit ose jo të palëve politike në proces. Ardian, mendimi juaj për shkaqjet e dështimit të procesit? Si që thallë në dorë, arsyet janë disa. Edhe unë do rëndisin si arsyen kërësore munges në vullnet politik, në klasë politike. Kjo u pa edhe në takimet që ne kemë pasur në Shqipëri. Pra, nuk kërëse ne kishim një besim të plotë që kjo do realizohet, sepse e shikonim që sidomos opozita nuk e kishte një besim tek opozita në këtë drejtim. Dhe arsye të tjera për mendimin tim janë edhe paaftësia e KKZ-s për të mbajtur një peshë të tillë, sepse u dukte politika për të mos mbajtur një peshë të tillë ja delegoi KKZ-s. Por KKZ-ja me sa duket
nuk e mbante dot një pesë të tillë, edhe aspektet e fragmentimit, sepse çështja e regjistrimit nuk varet prej saj, por varet nga Ministria e Brendshme dhe gjendja civile. Pra ne pam që edhe koha nuk e ndihmoi në këtë drejtim. Pra si të thuash, ishin një mori faktorësh politik dhe teknik që e pamundësuan. Sipas ministrit Majko, ai bën fajtor opozitën, pikërisht antarët e opozitës në përbërje të Komisionit të Qendror të Zgjedhjeve. Ishin pikërisht ata që nuk votuan, nuk morën pjesë domethënë në këtë proces. Cili është komenti juaj për rolin e opozitës në këtë dështim? Tani, unë nuk duhet të hy në këto lojrat që mund të bëj politika me njëra tjetërën, ne ishim dëshmitar aty në mbledhjen që u bë me përfaqësuese e forcave politike, dhe vërtet përfaqësuesi i opozitës paraqiti rezerva sa i përket të çështjeve të sigurisë procesit, dhe ai tha do sjell një raport brenda një afati caktuar. Dhe me sa duket nuk arriti këtë raport, sepse në fundit, si që thash dhe përpara, opozita tregoi një farë mosbesimi kashi opozitës që të ndërmerrte një gjë të tillë. Pra, kurse arsye kryesore, për mendimin tim, përgjegjësia kryesore është e opozitës, sepse ajo e premtoi një gjë të tillë në fillim të mandatit, edhe si thosh, përgjegjësia i takon asaj, për mendimin tim. Nador, si e komentoni ju deklaratën e ministrit Majko? A është drejtë të përfshihet në përgjegjësi edhe opozita? Shiko, puna e opozitës është e tillë që përgjegjësia e opozitës, duke qenë në faktin që është në opozitë, është e limituar nga gjitha anët. Nuk i përjashtoj absolutisht nga përgjegjësia. Siç thash, ata kanë patur një lloj stepje apo një lloj mosdëshire që kjo punë të realizohet të paktën në këtë zgjedhje. Dhe unë për këtë mungesë entuziazmi të opozitës, unë për këtë i bëj fajtor. Por përgjegjësia mbetet gjithmonë e limituar tek ta për shkak të kushteve që ndodhen, si janë në opozitë. Ne përgjegjësinë reale do ta shohim sot tek majoranca. Pra, e majoranca ishte ajo që e premtoi që në 2018 në fjalëve të kryetarit të bashkisë, më vonë fjalëve të kryeministit, fjalëve të ministrit të shtetit për diasporën, ku u trumpetua me një budafori të madhe, mundësimi do të bëhet ose do të bëhet i votës së diasporës. Nuk bëj lirë. Tani unë gjykoj që përgjegjësia i takon ekskluzivisht e majorancës për dështimin. Copsat e përgjegjësisë që i bashkohen kësaj këtij dështimi ne mund të diskutojmë me orë këtu, por në fund fundit përgjegjësia është e politike dhe si thua flamuri i kauzës së majorancës për këtë proces ishte ministri i shtetit për diasporën dhe ne si një gest digniteti politik edhe mos normalizimi të gënjeshtrës, ne i kërkuam ati dorëheqjen për të marrë përgjegjësitë veta që ky proces të shtojë, sepse janë 1.3 milion shqiptar të cilët sot janë pa drejt vote në mund mes të Europës, ku dihet tashmë që 150 vende e kanë të mundësuar këtë proces. Edhe një gjë këtu i lirë, doja të shtoja, mbase opozita po mos kishë lënë në parlamentin, situata nuk do vinte deri këtu, sepse po tishe pjesëtare e parlamentit, mase nuk do i lije një peshë të tillë e por përballush me KQZ, pasi do kishte zërin e saj aty dhe nuk do ishte një derivat i saj brenda parlamentit. Por që si thoshë gjërat në një farë mënyrë erdhën ashtu siç erdhën. Rëndsi ka që ne kontribuam tan maksimumin ton në këtë proces dhe ishte një eksperiencë për ne. Kjo luftë vazhdon. Pra u thosh mbaroj ose dështoj një betejë, po jo gjithë. Po ju, Ardian Vet, si veprimtar të diasporës që u përfshit në një proces të tillë kaq delikat, aq më tepër që është mbajtur në distancë. Ju vet keni reflektuar mbi punën tuaj, çfarë mund të kishit bërë më mirë që të arrijë një rezultat pozitiv? E mira s'ka fund i lirë, ne bëm maksimumin tonë, dhe në drejtën, ku bëj 6 muaj që ne kontribuim ne së bashku me grupe të tjera të interesit, kontribuim seriozisht për këtë proces, por me sa duket për arsye që përmendëm kjo nuk realizua. Pra, në një farë mënyre, ne dhamë atë që kishim, më të mirën që kishim, që kjo gjë të bëjë mundë. Po, ju Nador, keni një farë ndjenjë autokritike, çfarë mund të kishit bërë më mirë, nëse do t'ju jepej rasti përsëri?
Sinqerisht në kushtet ku ne ndodheshim un e shoh të vështirë që ne mundim të bëjmë më tepër se sa bëm. E tha dhe Ardiani, ne bëm gjithçka, ne ofruam draftet, ne ofruam ekspertizën e teknike, i ofruam të gjithë ndihmën e mundshme. Un Ardiani dhe shumë të tjerë kemi shpenzuar orë të tëra me KQZ-n në ndihmë të proceseve vetëm që punat ishte përpara. Kemi hasur vonesa, kemi hasur në paqartësi, kemi hasur në rezistencë politike nga gjitha krahët. Dhe gjykoj që roli jon ka qenë konstruktiv në maksimum, po thuesen 100%. Domthon duke parë mbrapsht tani kam vështirësi të gjej aspekte ku ne si organizata mund të shim bër më tepër se sa ç'bëm për këtë proces. Po në përgjithësi si e parashikoni procesin zgjedhor? Nga pikpamja e mbarvajtjes, parashikoni manipulime, parashikoni mos shprehet të vullnetit të zgjedhësve? Mua më duket që si thosh vëmendja është shumë e madhe, jo vetëm nga brenda Shqipërisë, por edhe nga faktori ndërkombëtar. Pra vetë si thosh raportet që kanë ardhur nga Transparency International, nga Departamenti i Shtetit, edhe ajo fjala e Les Biberet, janë disa sinjale që po vinë, që po duken që vëmendja është shumë e theksuar. Edhe ambasadorët që me sa shof janë mjaft aktiv në këto momente, pra duket që është një vëmendje shumë e madhe, pavarësisht që mund të ndodhë dhe parregullsi, do uroje më të mirë që mos kishte asnjë parregullsi dhe të ishte një proces sa më normal. Është një moment kyç për demokracinë tonë, sepse në një farë mënyrë jemi në një udhkryq për të patur një proces normal, sepse unë si person jam në favor të një rotacioni, duhet të mos krijohet precedenti i mandatit tretë, sepse përndryshe pastaj ne do t'i ngjajmë atyre sistemeve që ne nuk i duam, që janë lindore dhe nuk janë për atë që ne aspirojmë të shkojmë. Kështu që urojt ndodhi më e mira, edhe njerëzit duhet mendojnë shumë para se të votojnë. Edhe një diçka tjetër, në këtë zgjedhje unë shoh dhe mundësinë për zgjedhur njerëzit më të mirë, më me integritet. Pra megjithëse ajo fleta votimit është bërë pak e vështirë kështu si telebingo, po prapë mundësia është që njerëzit të votojnë dhe për njerëzit të pozitiv dhe figurat e pastra që parlamenti mos i ngjajë atij të mbarshëm. Po, Nador, ju lutem, një koment tuajnë për mbarvajtjen e zgjedhjeve, si i parashikoni ato? Po, zgjedhjet i shoh të rëndësishme jashtëzakonisht të madhe për shumë arsye që Ardiani pak a shumë i parashtroi. Unë gjykoj që të paktën ne si diasporë duhet patjetër të përçojmë mesazhin që të mos normalizohet fjala e padhënë, të mos normalizohet premtimi i pambajtur, të mos normalizohet dhuna ndaj qytetarëve, shkatrimi i trashëgimisë kulturore, shkatrimi i pronës publike edhe 1001 zeza të tjera që janë normalizuar në këto 8 vite të kësaj qeverie. Unë gjykoj që klima është goxha e acaruar për shkak të zullumit të madh që ka shoqëtuar pushteti i 8 vjeçar, konsumit të tyre. Duhet që njerëzit masivisht të dalin edhe të ndëshkojnë me votë të keqen. Pra, ajo që tha Ardiani, që ndryshimi dhe shkundja që do të sillte një ndryshim e politikë në të kushte, është absolutisht e domosdoshme për kushtet ku ndodhet sot vendi. Unë shpresoj dhe uroj nga zemrat mosket dhunë zgjedhjet, mosket i tetërsim të votës, mosket manipulime, dhe në qoftë se gjitha këto do ishin prezente edhe në këto zgjedhje, unë i garantoj shqiptarëve që dera e Bashkimit Evropian do të mbyllet për të mos u hapur për një kohë shumë të gjatë. Pra njerëzit të bëhen të ndërgjegjshëm, të kujdesshëm, të sigurohen që votat e tyre shkon aty ku duhet, të dalin masivisht në zgjedhje për të ndëshkuar me votë premtimin e pambajtur dhe për të mos normalizuar gënjeshtrim. Kjo për mua është absolutisht jetike në këto zgjedhje. Ju falenderoj të dyve shumë për kohën edhe për përgjigjet. Punë të mbar. Faleminderit të tjerë, gjithë të mirat. Faleminderit shumë, gjithë të mirat.